Të dash fjallin që do t'jap momentin tënd për të fituar shumë pik. Tani erdi. Tani e do amen ty. Duhet luash vetëm. Duhet luash me Stefin, me Orienën dhe me Hyllin. Në mes të skenës. Juli, ti do veshësh një bluzë ekstra, ekstra, ekstra large me Orin. Ju thrita njerë, sa erdoni t'ju thërrasim, ishi të qeru. Dhe Stefi do futet në një bluze me... Ori, ajde me mërati do futet në një bluze. Në një bluze, ja, vishoni, ja, ju ndivojnë balerinat. Me Luana, si mu më bëjë këtu nuk e kuptaj. Pse? Po pa kemi me i partime, me i bluze. Jeni të ndarë, me dy koka. Edhe qanë, a ka vishë me bluze në njerë. Por, duhet funksiononi si një trupi vetëm. Kjo është masa që unë do përfundoj kote fundit, në sa shohë. Ori, i që dorë, i që dorë. Mirë jeni, tani do vendosë një përbalë. O Luana, thë kësaj se fund durët. Po, thashtë ta shika ku ishtë ku ishtë. Që të funksiononi mirë, duhet kapë një dorën e njëri tjetëri. Sepse duhet nëzirë e vetëm dy duar, jë katër, për ta luajtë këtë lojë, okej? Shqipi ku i kemi duar. Bravo, shumë. Ga dalit t'i këtë. Atër, ju dhe në Stefi, e startoni ju, në monitorin përbaldu ju shfaqë. A i keni lakëtë, thë busi ka vesh. Emra të ndryshëm se shfarë duhet të pantomimoni. Më ndrejt, Julit dhe Orit që duhet të gjenë. Dija që ishte vështirë të vijan e misionën tënë, po jo dhe në këtë bikë, në këmë dhe në këmë të masë. Arushi ka shkoj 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 shkoj. Okej, ja njësim me fjallin e parë. E shojmë në monitor dhe ja të regojmë partnerit tuaj të skuadrës. Ju nuk duhet këtheni në asë një mënyrë. Mund dajni dhe pak, se jeni pak si shumë afer. Dhe jemi okej. Ecim. Prostitut. Jo? Tjetër, tjetër, tjetër. Don Juan. Tjetër. Casanova. Dikua ty janë. Një gjë që dashnore, dashnore. Një gjë, a jaran. Përfitim. A shik. Flirt. E ka gjetur Ori. Bravo. Doli djerëza. Qa gjestës bërë? Qa gjestës bërë? Filtrim. Pa të dhe bërë dhe unë. Piku vjen fjalla filtrim. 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 Aty janë filtrim. Filtrim. Nuk ka sugjerime, nuk ka sugjerime. Ecim. Patinash! Patinash! Pa më të dy për njërës. Patinash, patinash. Gjina, ka më pak për njërës. E shojmë! E qojmë! Ja e qojmë, Juli, të pikën! Ja, ma qyjtë në mu! Pa, pa, jo, mu! Shop, shop, se ke shumë pikë ti! Mos të diskriminoni këshu! Ecim! Jepi! Siret, siret! Siret! Shumë! Ka gjithë një uri, uri! Një keqë, thash, qyshe gjithë! Jo, jo, e lajnë një mapa! Qyshe gjithë! Vecim! Qyshe gjithë! Qyshe gjithë! Qyshe gjithë! Qyshe gjithë! Pas të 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 të. Botox, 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 operacion! Po! E ka qëlluar në shenjë... Falendimi, në shumë mirë. Jo, stop, stop. Nuk është operacion, është operacion plastik. Po e njëti, ndryshon, jo, ndryshon. Jo, pat. No, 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 no. Njësoj bërë njëse si bëhë me kirurge, po. Operacion është në prostata, më zotin. Ecim! Jepi, jepi, qëmë shumë. Ola, ola, i qyri, po që e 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 qyri, ola, franga, arrestim, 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 e qyri, arrestim, ola, nërvaz, po në mund shikosh anë dhejmë, juri, po së mund të bërë, franga, franga, ola, kështë në televizion, jo, a përë në kuqe, ku gjithë qysh, ku qka? Sa vjetë që e një mërë zotë i mazë? Arreste pronga, arreste... Ja ma e thashën, arreste... Ljosh, hapi si... Kaloj! Ate këtë... Ajde, ajde... O, dëna jam është një të pikë një një... Shërë mërë... Vai, vai, vai.
Hajde, fal po e gjetë. Flutje, lutje, o prapa. E gjetë. Jo, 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 po nuk mundet, nuk mundet bëj këtë. Nuk mundet bëj këtë. Fal xhiri çis. Po e gjetë cili gjithë shkruti 10 pikë. Hey, pra, pra, pra. Ju nuk mos mos e shmoj. Jo, po një dorë me një dorë. Mos e shef. Mos u kthe, mos u do të penalizojnë ato pikët. Divorc, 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 divorc. Po kupe deri. Po, po, po. Kupe deri. Po. Jo, jo, po, po. Jo, jo, nuk është, jo, jo. Vesh po të me dikë qysh. Unë t'ja vetë matërin e qarë, po që ti gjenjë i papa. Po si mund të të zërë, si mund të ndush këshumë përre. Divorë, divorë, divorë. Po se ka shumë pikë shpa. Shqipë mërë, përre. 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 Kyre ka shtyp butonin qyrë shpis që tam gjë. Nuk është kushtet zonë më shpet. Gendi, unë se e menagjoj unë. Unë se e menagjoj unë. Juli të lutë më shqim më në monitor. Edhe njërë. Jo, nuk të shumë është më. Nuk pash me fare. Nuk shumë me kulturë kërë. Më falë, nga jep ca pikës së të dimë. Do tur gjithë pikës. Ecim, ecim, më shqini më në monitor. Më shqini monitor. Nuk shumë, nuk shumë. A, mbaroj, mbaroj, lojë. Mbaroj, mbaroj. Do ndrojni. Tani ti nëmë shokësh mu. Mos shini në monitor ju dy. Se mësu atile. Jepi. Të ndërgjesh. Fjala e parë për Julin dhe Orin. Pantomim. E doja me kastilës në zëkëshqim. Luana, i më të letë të ndishë. E di. Okej, fjana i ty. Në zonë, në zonë. Në zonë, në zonë. Bon, gati për? Pusja. Jo. Vafasam, vafasam. Selfie. Në gusë. Fotografia, telefoni, selfie stick. Si qëhet kë fenomeni? Selfie, a selfie mania. Takfis. Yli, si qëhet? Pusja. Selfie mania. Pis. Katër. Dakfis. Dakfis. Një. Zafes. Nuk qëhet. Bravo, bravo, qëtë gjithë. Dakfis. Dakfis. Zafes. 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 Tjetër që tifo dhe tjetër që tifo. Jo, jo. Tifo. Gjeta, gjeta. Kemi dhe një të fundit apo jo? Edhe një të fundit bë. Ju lutem i bëllim të lojë.